Ky program është një program I cili lidhet me modernizimin e institucioneve tona vendore dhe me mundësinë që përmes tij institucionet të rrisin kapacitetet e tyre njerëzore që janë edhe problemi ynë më I mprehtë I kësaj kohe dhe I kohëve që vinë në rast se nuk fokusohemi me të gjithë forcën sot tek adresimi I tij. Me këtë duhet të them që Bashkimi Evropian edhe antarësimi në familjen Evropiane janë një bekim për Shqipërinë. Por nga ana tjetër janë dhe një sfidë e madhe posaçërisht në nivelin vendor, pasi konsolidimi I nivelit të qeverisjes vendore është pjesë e pa ndarë dhe e patjetërsueshme e mënyrës së funksionimit dhe për mirë funksionimin e marrëdhënieve mes Bashkimit Evropian dhe një vendi antar. Një pjesë e konsiderueshme e mbështetjes evropiane për vendet anëtare lidhet me mbështetjen në nivelin vendor. Dhe një sfidë e konsiderueshme për vendet anëtare është që të kenë aftësinë të thithin mbështetjen e Bashkimit Evropian përmes dijes se si ta bëjnë këtë. Dhe në këtë pikë ky program është kyç. Nuk janë 11 milion eurot e para thjesht si një shumë, por është I gjithë instrumenti dhe mënyra se si është I ndërtuar që duhet t'i bëj të gjitha bashkitë, jo vetëm të interesuara, por edhe plotësisht angazhuara që të kenë akses në këtë instrument. Kemi një diferencë të papranueshme dhe të pajustifikueshme mes peshës që ka digitalizimi në nivelin qendror dhe në shërbimet publike qendrore dhe peshës që ka në nivelin vendor dhe në shërbimet vendore. Arsyet e thash, disa mbase I kuptoj, të tjera mbase nuk I kuptoj. Do gjejmë mënyrën për të adresuar këtë problem të digitalizimit. Dhe duke Ju drejtuar drejt për drejti kryetarët bashkive këtu, unë U them bëni më të mirën që ta përdorni këtë projekt jo si një mundësi financimi, por si një mundësi pikërisht për të krijuar një eksperiencë, për të fuqizuar kapitalin njerëzor, për të përgatitur brenda bashkive akoma më mirë ato bërthamat e vogla që keni filluar të ngrini në funksion të projekteve dhe të financimeve nga Bashkimi Evropian. Në këtë aspekt, ky projekt është I pazëvendësueshëm.